kryeministri britanik dhe kancelari gjerman rënë dakord gjatë bisedimeve në Berlin të mërkurën për të punuar për një traktat që mbulon çështjet nga mbrojtja në tregti. Traktati shihet si pjesë e rivendosjes së marrëdhënieve britanike me Bashkimin Evropian. Udhëtimi i dytitorit kryeministrit britanik Keir Starmer në fuqitë më të mëdha të BE-s, Gjermaninë dhe Francën, synon të ndihmojë Britaninë të shkojë përtej marrëdhënieve të prishura të qeverisë më parshme konservatore me aliatët evropian. Starmer, i cili mori detyrën muajin e kaluar, ka vendosur lidhjet e përmirësuara në qendër të përpjekjeve të tij për të nxitur rritjen ekonomike të Britanisë. Më lejoni të jemi qartë, rritja është misioni numër një i qeverisë time, tha Starmer. Ajo që ne kuptojmë qartë është se ndërtimi i marrëdhënieve me partnerët tanë këtu në Gjermani dhe në mbar Evropën është jetik për arritjen e tij. Duke iu drejtuar një konference shtypes së bashku me kancelarin gjerman Olaf Scholz, Starmer tha se rivendosja e marrëdhënieve nuk do të thotë ndryshimi i daljes së Britanisë nga BE në periudhën e konservatorëve ose rihyrje në tregun e vetëm të bllokut ose bashkimin doganor, por kjo do të thotë një marrëdhënie më ngushtë në një numër frontesh, duke përfshirë ekonominë, duke përfshirë mbrojtjen, duke përfshirë shkëmbimet, tha ai. Scholz tha se Gjermania do të pranonte këtë dorë të shtrirë. Mbretëria e Bashkuar ka qenë gjithmonë një pjesë e pazëvendësueshme e zgjidhjes së çështjeve kryesore që prekin të gjithë Evropën, tha ai. Kjo nuk ka ndryshuar që kur u larguan nga BE, shtoi kancelari. Në një deklaratë të përbashkët, Britania dhe Gjermania thanë se shpresonin të nënshkruajnë traktatin e bashkëpunimit gjatë konsultimeve të qeverive deri në fillim të vitit të ardhshëm. Ministrat e mbrojtjes po punojnë gjithashtu për një marrëveshje të re të mbrojtjes, e cila do të pasonte nënshkrimin në një deklaratë të përbashkët të mbrojtjes gjatë muajit korrik.